Alfonie Çota sapo ka sjell në jetë tre fëmijë, dy djem dhe një vajzë. Nëna i është nënshtruar dy operacioneve në Spitalin Ginekologjik Fadil Sinani në Librazhë, të cilat kanë zgjatur mbi 6 orë. Për shkak të hemoragjisë ajo rrezikonte jetën, por infermierja Sadeta Anastasi dhuroi gjak duke i shpëtuar jetën. Alfonia së bashku me bebet gëzojnë shëndet të plot. Natë që vajtën në parim, kujtimi kishe shumë frikë. Thoshte mund të lindesh dhe vetë, njëri ishe mrapsh. Të fusë thoshte në sala perimit, prap kishe frikë. Dhe kështu kurse gjak shti u vllai, që një kunatës edhe Sadetja. Femirja. Unë jam shumë i lumtur si gjyshi i fëmijëve, që goca ime ka bërë tre jak dhe jam shumë i gëzueshëm. Infermierët, Sadetja dhe gjithë ata stafi drejtues, jemi shumë të kënaqur që kanë bërë të pamundur shpëtimin e gocës teme atë natë se do kishte ndërruar jetë. Ndihet e lumtur për ardhjen në jetë të tre fëmijëve të saj, por është e shqetësuar për rritjen e tyre. Bashorti i saj punon emigrant në Greqi dhe her pas here sjell të ardhurat, por jo të mjaftueshme për të mbajtur familjen dhe trenjakët. Ato do fillojnë të rritet, tani do lëvizin. A marrin këtu me krevat ata edhe mami edhe fëmit? Ne jemi 8 vetë këtu me 40 metra katror. Çifti ka dy vajza, 9 dhe 5 vjeçe. Tani familjes i janë shtuar dhe trenjakët Ambla, Elisianoja dhe Damiani.